Investitorët e huaj dhe ata në vende konsiderojnë Shqipërinë si një nga vendet më pak tërheqëse për të bërë biznes në rajon, një perceptim që qeveria kërkon tani më ta ndryshoj. Në mbledhjen e Këshillit të Investimeve ku krahas aktorëve shtetëror, marrin pjesë edhe dhoma dhe shoqata të ndryshme biznesi. Ministra e Financave Delina Ibrahimaj deklaroi se po punohet për një plan strategjik që adreson 194 shqetësime të ngritura nga sipërmarrja. Temat kryesore kanë të bëjnë me ligjin tatimor, sigurisht ligjit tatimor ka pjesën më të madhe të rekomandimeve, kanë të bëjnë me fiskalizimin, kanë të bëjnë me kuadrin regulativ bankar, me tregtinë elektronike, me ligjin e falimentit, me arsimin, e kështu me radhë, deri tek mbrojtja e markave apo ndërveprimeve të biznesit dhe të bashkive. Puna që nisi në paketën fiskale të këtij viti për heqjen e përjashtimeve fiskale të kërkuara nga FMN do të vazhdojë, por ministra premtoi se në këtë vendimarrje do të përfshihet edhe biznesi, që ndryshimet e shpeshta fiskale i ka konsideruar gjithmonë një shqetësim. Parashikohet një sër ndërhyrjesh në legjislacionin fiskal me qëllim anullimin e atyre përjashtimeve të cilat nuk kanë treguar të jenë eficiente në nxitjen e sektorëve ekonomik. Dhe gjithashtu ky draft do të hidhet për konsultim publik shumë shpejt këtë javë dhe gjatë gjithë 6 muajorit të parë të vitit do të konsultohet me grupe të ndryshme interesi me qëllim që të arrim në një lloj finalizimi të dakortuar të kësaj pakete me të gjithë ju, pra përfaqësuesit e bizneseve. Pas konsultimeve, paketa me ndryshime të duhura ligjore pritet të hartohet deri në fund të qershorit, në mënyrë që parlamenti ta miratojë atë brenda këtij viti.